Një ditë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në xhami, edhe një njeri falet pas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe pas rukus ai me një zon pak më të lartë që ndëgjon pejgamberin sallallahu alajhi wasallam thot Rabbana wa lakal hamd. Edhe ai thot pastaj hamden kethiren tayyiban mubarakan fi. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ndëgjova kët duke thon semi Allahu liman hamida Rabbana wa lakal hamd. Hamden kethiren tayyiban mubarakan fi. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ra'aytu bid'an wa thalathina malakan يبتدرون ايهم يكتبها اول. Këto hadithe që i kom përmend deri tani gjithë janë sahih janë vëllai. Për ky hadith i fundit është në Buhari. Po edhe hadithe të tjera janë të sakta. Sot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ky besimtar që mas rukus tha semi Allahu liman hamida, Rabbana wa lakal hamd, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Thot për nga me dhe thot, unë i pash 30 e ca me laqe tu garu me njëra tjetërën se cila do t'ja shkryje shpërblimin këti robit. Ej, me laqet zbresim prej qedit 30 e ca me laqe bidha në vëtëratin. Kjo fjalla bidha është prej 3-9 përsa të Allah Zogjel për Jusufin a.s. u alebi të fisijni bidha asinin dhe qëndroi Jusufi në burg disa vite, ca vite thënë dietar prej 3 deri në 9 tash. E pa definuar bash. Do kan thon 9 vjet, do kan thon 8 vjet, do 7, po prej 3 deri në 9 tash fjala bidha në gjuhën arabe. E këtu thot pejgamberi sallam se 33 e sa me laqe garojnë mes vete se cila do t'ja shkryej shpërblimin këtij robit. Çka ka thon kjo? Semi Allahu liman hamida, këtë në rukun namaz e thejna Rabbena waleke lhamd. Ama vallaj ta dish një sent. Prej sot kur ta falish namazin e ta ndish këtë, kur të thuish semi Allahu liman hamida Rabbena waleke lhamd, edhe thuish hamden, kethiren, tajjiben, mubareken fi, edhe të cilët në kry 33 me laqe e tejpër, shtash bëjnë gara për mu paramdel, lond bisede, lond garimi e te. Valla, ndjenja e namazit, ndryshe ka me kon. A? Ndryshe ka me kon. Qaj ruku, dhe qaj këthim prej rukus, prej ati momentit, që kime fillu me ndjekjet, ndryshe kime pas, namazin ndryshe kime pas. Ndryshe kime vlerësu këtë dhikër. A, këtë na e dimbi, këtë e praktikojmë. Ama kur ta ndishë, dhe ta dishë, dhe tjesh i bindër, a, i bindër, i paluat shumë këtë, se 33 e te për me laqa, shtash për ty i garojnë me njëra tjetër, për qedit ka nërë dhe ta, krejsa që kur gjunat s'kam bo, për neve që ka cilë me bëjmë ka një gjunat vogël, e shtash për neve, pëse kina i namaz, vështë pëse kina dhënë këtë dhikër, gjithë to me laqe bëjmë gara, vallahive, besimtarit, kur mos i shkon mendja me lëndë rukujen namazin, maskës, këti lajmërimi pas këti përgëzimi. Dhe besimtari, çdore që i vjen momenti me bërë ruku, më këti për rukus, vallaj është shumë i gëzum. E ndin këtë së fara vashë, 33 me laqe, në përmendin mu e emrin, stash. Edhe për mu garen, se cëla du të ma shkryje shpërblimin. O, Zotë, na shpërblime këto shpërblime, dhe na imunësot gjitha këto ti, i ndim, shijem, edhe praktikojmë në përdiqëmërin tonë.